Këtë të martjen hapur aplikimet për skemat e mbështetjes në bujqësi, aplikimi do të vijoj deri në datën 11 prill dhe mund të bëhet edhe online për mes portalit e-Albania. Fluksi i fermerëve të interesuar për skemat mbështetës e ka qenë i lartë, duke krijuar radhë pranë zyrave të drejtorisë së bujqësisë. Gjatë ditës së parë në kort, më shumë interes ka pasur për skemën e naftës pa akcizë. Ka pasur një dyndje nga fermerët për të aplikuar. Nga ana jon janë marrë masat që të gjithë fermerët që kanë ardhur për aplikim të aplikojnë pavarësisht orarit që do të jetë, pra nuk do të ketë asnjë fermer i cili do të largohet pa marrë shërbimin ose pa bërë aplikimin e duhur, po bëjmë përpjekje maksimale të sqarojmë për plotësimin e dokumentacionit. Ne kemi të hapura 4 zyra të cilat ndihmojnë fermerët, së shpejti mendoj që edhe kjo dyndje që ka pasur ditën e parë do të rehabilitohet dhe fermerët do të mbas aplikimit do të largohen. Në total, fondi për skemën kombëtare të bujqësisë është 3.3 miliard lek. Kësaj herë nuk do të jenë përfitues vetëm fermerët, por edhe blegtorët, pletarët dhe peshkatarët. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.